Kjo vrim në tokë pas një siguri është minjera e fshatit Gurrë në Librazh, në të cilën të njëjtën humbën jetën 2 persona. Pas nxjerrjes së trupave nga galeria e shembur, dëshmitarët e ngjarjes tregojnë se ç'ndodhi me 2 kolegët e tyre, inxhinierin Drini Bogdani dhe eminatorin Haxhi Danga. Ngjarja aty është shtemër ajo galeria, dhe i ka zënë të dy ata të futur me në galeri, siç ngjova unë atje, po ma gjatë nuk di, po është shemër galeria i ka zënë te vajtu inxhinierin e përpara, i tiri mrapa, i ka zënë poshtë. Tani mirë nuk e di unë se çka bërë, pa kanë bërë mina përpara. Edhe këta fillon ta pastrojnë, se çka bën nuk e di mirë. Këtë nuk e di. Po kështu. Ata njëri është inxhinier, është në fshati në qyteti Presat, ndërsa ai tjetri është në fshati këtu. Viktimat ndodheshin në galeri kur tavani është shembur duke i zënë në vete. Siç duket edhe nga pamjet, masat e sigurisë në këtë minjer pothuajse nuk ekzistojnë. Zonat më të rrezikshme mbahen me këto deg pemësh të prera në zonë. Kjo nuk është minjer e vjetër, ajo është hapur në vitin 2009, pasi është miratuar koncesioni dhe ka të punësuar 15 persona të zonës. Investimet e sigurisë janë pothuajse minimale dhe si kjo galeri janë shumë minjera të tjera të dhëna me koncesion.